Ambasadori i Kosovës në Tiranë, Ait Hasani, thekson në rëndësinë e bashkëpunimit midis Kosovës dhe Shqipërisë, ndërkohë që pohon ngërçet që ndodhin her pas here në marrëdhëniet e tyre. Marrëdhëniet e Kosovës, Shqipëri, si dy shtete, kanë divergjenca të vogla, të cilat janë në zhvillim e sipër në përparim e në aprimin e tyre, ndërsa si kom jemi të konsoliduar, mjaft mirë konvergjojmë njëri me tjetrin, ecim përpara në zhvillimet e tona në mundësitë dhe rrethonat politike që i kemi, jemi po ashtu faktor i përbashkët i Ballkanit, për neve është më rëndësi që kombi ta ruaj identitetin dhe ta mbrojmë kombin dhe ta zhvillojmë kombin tonë. Hasani e kishte ftuar zyrtarisht ambasadorin e Serbisë për të marrë pjesë në ceremoninë e 12 vjetorit të shpalljes së pavarësisë së Kosovës. Në ftesë i kemi shkruar, ju presim në pesën e ditë shpalljes së pavarësisë së datës 17 shkurt 2008, në 12 vjetorin e pavarësisë ta festojmë bashkërisht.